Open Balkan do të vazhdoj edhe në munges të Zoran Zaev. Po sa efikase mund tjetë kjo nisëm pa Zoran Zaevin? Po tani këtu nuk mungon vetëm Zoran Zaev, mungon edhe Albin Kurti, për arsye se nuk është mirë që një rrugë të ndërtohet t'i shkoj mes për mes i shtëpisë time dhe mua të mos më pyes askush. Kështu që kjo nismë ka fillu me defekte që në fillim është si një fëmije që ka lindur me të meta fizike, po si do që tjetë, Kryeministri Rama e shtynë këtë çështje përpara. Zoran Zaev pësoi një debakël të vërtet në zgjedhjet e fundit lokale, kështu që ai bëri një gjest, një akt moral që rall kush e ka bërë nga politikanët në Ballkan, dha dorëheqje edhe si kryeministër, edhe si kryetar i partisë. Kështu që Rama e ka shumë të dobësuar njërin krah në këto negociata. Në fakt, ka shumë pikë pyetje edhe sa i përket dorëheqjes Zaev, sepse ka lajme të ndryshme që partnerët të koalicionit nuk e kanë pranuar, partia e vet nuk e ka pranuar. Ka ndonjë mundësi që Zoran Zaev të mos i pranohet dorëheqja, apo dorëheqja e tij është e pakthyeshme? Këtu u bë praktikë që japin dorëheqje, për shembull, pas djegjes për së gjallit të 14 pacientëve në spitalin modular të Tetovës, ministri i shëndetësisë, Filipçe, paralajmëroi gjoja dha dorëheqje, mirë po kryeministri nuk e pranoi dorëheqjen pa i neodhit në Gjetëranë. Me thënë, ky akt moral i ti, ta themi për fillim, nuk do të besoj se qëndroj deri në fund, me një se a i do të zgjedhjet parlamentare ka një vjetë e gjysmë që kanë kalu, kështu që kanë edhe 2 vjetë e gjysmë pushtet, edhe nuk besoj se do të largohet shumë letë nga pushteti, po si do që tjetë, në rrasë e a i e mban fjallën, duhet të zgjedhjet një kryeministër tjetër nga partia Shumicë. Këtu bëjnë presion edhe partnerët e koalicionit, si kurse që është partia e Ali Ahmetit, që të mos të rriqet kryeministri, që të vazhdoj qeveria se janë të trembur nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare, pasi opozita triumfojnë në këto zgjedhje lokale. Po duket se dorëheqja e Zoran Zaev dhe një rikonfigurim i mazhërancës në Maqedoni ka trembur edhe Bullgarinë dhe Greqinë, sa i përket marrëveshjes së mundshme me Bullgarinë, marrëveshjeve të arritura dhe të tjera, ka pasur një shqetësim të shprehur nga ministri mbrojtjes i Bullgarisë, po nga ana tjetër dhe sa i përket marrëveshjes së Prespës me Greqinë. Mund të vazhdoj të njëjtën politikë si që përdorë në fushat elektorale VMRO, DPMN-ja, apo ajo çfarë ka ndodhur tashmë është e pakthyeshme në marrëdhënie me fqinjët? Jo, tani më VMRO-ja është një tren i futur në pinar, të ndërtuar nga interesat të ndryshëm qoftë global edhe regional, edhe unë jam i bindur se do të ndrojë retorikën dhe do bjerë të njëjtat terminologji dhe fjale që i ka premtuar dhe pasardhës i ti, a i nuk mund të anulloj marveshtjen e Prespës, se është marveshtjen garantuar nga faktorin ndërkomtar, si dhe me Bulgarin nuk do të mund të bëjt disa prerjet cesariane, se nuk ka forcë Maqedonia për t'i u kundërvën Bulgaris, edhe si fuqi ekonomike, politike, po edhe si antare e bashkimit evropian. Unë besoj se nuk do të ketë kështu kthesa drastike, përsa i tërket politikës të jashtme të Maqedonisë. VMRO DPMN-ja ka pasur probleme edhe sa i përket marrëdhënies me shqiptarët dhe kërkesave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Kjo në fakt ka bërë që edhe vetë faktori shqiptar të jetë pak i tërhequr kur vjen fjala për një koalicion të mundshëm me VMRO DPMN-ën. Mendon se edhe në këtë marrëdhënie me faktorin shqiptar ka ndryshuar qasja e VMRO DPMN-s sa i përket gjuhës, përdorimit simboleve e garancitë të tjera që i mundson marrëveshja Ohrit? O, unë mendoj se muzikë të re nuk mund të bëjnë muzikantët të vjetër. Dhe VMRO-ja është po ajo që ka qenë në esencë, pasi tani këtu ndodhi diçka e pamundur
i dhunuari me dhunuosin janë në koalicion. Ja din selat të temi me vëmëron, duke marë parasysh atë që ndodhi në parlament, ajo ishte vrasje, ishte tentim vrasje, mirë po politika ka do logari, ka do, nuk ka logike, po ka arsye. Si do që tjetë në këto zjedhje në i mënyrë, partit politike shqiptare e rehabilituan vëmëron, e cila ishte krye këput jetonte dhe ungrit në antishqiptarizm, po unë shpresoj se kjo do të shkjet një shkollë e mirë për ata, që të androjnë edhe retorikën edhe atë praktikën e asaj retorike. Unë mendoj se kjo do të shkjet një vëmëro tjetër, kësisht tjetër, po të gjithë në këtë të bëjë jo se ka ndryshu vëmëroja, po ka ndryshu rrethanat politike dhe i nevojitën shqiptarët. Pa shqiptarët nuk mund të ekzistoj asë një qeveri, asë e majta, asë e djata. Që shqiptarët janë rol vendimtar, janë boshti kurizori këti shteti, mirë po ende nuk e ka kuptuar peshën e vetë politike, ekonomike dhe biologike, dhe prandaj du në përsëriten, po në reciklojnë do patkeci, do tragedi, njërë si farsë, njërë si tragedi, po si do që tjetë, shdo gjë e shkollë, unë mendoj se shqiptarët kanë mësu nga shkolla këto 5-6 vjetët e punë në veçatë. Po, katër janë skenaret që po diskutohen në rast se marim të mirëqenë që Zoran Zaev nuk heqë dorë nga dorëheqja që ka deklaruar tashmë. Një kryeministër i ri nga kjo mazhorancë, që mund t'jetë dhe kryeministër shqiptar deri në zgjedhjet e ardhshme, të paktën kështu pretendon BDI-a, mund kemi një koalicion të gjerë partiak, mund kemi një rikonfigurim të parlamentit që opozita merr shumicën dhe krijon qeverinë dhe zgjedhjet parakoshme. Cila mendoni se është skenari më realist, më i mundshëm në këtë situatë? Unë mendoj se do të vazhdoj kjo qeveri, për arsye se i kanë votat, aty e kanë Besën, e kanë PD-in, dhe këto janë partitë të cilat luftojnë për pushtet, ata i intereson pushteti, dhe shkuarja në zgjedhjet e reja do të jetë një rrezik, një lojë e rrezikshme për ata. Sido që të jetë, edhe nëse vjen kryeministër i ri, i Maqionis, ai do ta vazhdojë agjendën e vjetër, projektet e vjetra që i ka teti, dhe shqiptarët janë aty të shkëlqyeshëm për të shërbyer dhe për t'i kriju një farë garancë, një harreatie qeverisë në dy vitet e arshëm që kanë ngelur dhe në zgjedhjet parlamentare. Pa, si shikon në zgjedhjet në Maqedoninë, zgjedhjet lokale, sa i përket faktorit shqiptar, kemi Tetovën që e fiton Besa, ndërkohë që humbet Bashkimi Demokratik për Integrim, por vazhdon të mbetet forca kryesore nga shqiptarët me thuajse të njëjtin numër votash edhe në këto zgjedhje, edhe pse ka humbur dy prej komunave më të mëdha, Tetovën dhe Gostivari. Po tani me hukjen e këtyre dy komunave, BDI është si një trup pra pa krah. Në një mënyrë, BDI në këtë moment është e çoroditur, ne që jetojmë këtu, i kemi pritur këto rezultate, se ato e përdor një strategji që është vdekje prurëse për të gjitha partitë. Kjo është strategjia e emrimit të miqve, të shokve, të jaranëve në posteve të rëndësishme, të cilët nuk i do dega, nuk i do elektorati i vendit ku ato emërohet për të kandiduar, që për deputet, që për prefekt. Nevzat Bejta, kryetari i Gostivarit, në tërtet njerëzve më u ishte bërë bajat me terminologjinë e ti, me sjelljet e ti, kurse Teuta Arifi e pësoj keq me rasin e mos realizimit të gjithë projekteve sa i takon Tetovës. Merë një moment Tetova në çdo 10 metrë në rast se gërynë pak del një ujë, del një pus, një burim ujë dhe Tetova vuën çështjen e ujit, mos flasim për plehrat, për sendet që mund Tetovën, BDI në Tetovë e mbytën plehrat edhe mungesa e ujit. Po, Çajiri ka qenë një zonë që ka sjell dhe kryetari debate mes Bashkimit Demokratik për Integrim, atë luftën e brendshme brenda partive. Çajiri tashmë është fituar nga BDI-a, por a mund të sjell kjo një përplasje tjetër të re brenda kësaj partie? Po taj, Çajiri është një geto në plot kuptimin e fjalës, ku jeton pjesa ma e varfër e shqiptarëve,
e shqiptarëve të Maqedonisë Veriut, është një pjesë e cila manipulohet shumë lehtë, atje vetëm një gjë ka të fuqishme, është berza, bursa e votave. Tu që ka një pakënaqësi të madhe për kundërpartisë e cila pothuajse 20 vjet sundon me Çairin, rase e vreni Çairin, do të mendoni se jeni në ndonjë paralagje të Bangladeshit, sa i takon infrastrukturës, rrugës, arkitekturës, veshjes dhe sjelljes të njerëzve në rrugë. Çairi është një region shumë jo stabil dhe shumë i manipulueshëm, aty pritet të çdo gjë. Çdo gjë pritet në taj, në Çairi. Zoti Pollozhani, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit edhe ju për respektin, miru dëgjofshim, miru pafshim edhe njerë tjetër.